Sot në mëngjes, 10 e gjysma nuk e di sa qe ora. Sot në mëngjes më bie telefoni, domethënë në WhatsApp më bie telefoni. Shikoj ishte Niko Peleshi. E ja, Po Eli çfarë bën? Hiç i thash. Ku je në shtëpi? Foli pak një çik ti miku tim. Tha. Marr telefonin unë e vë në vesh. E më thotë E mo Vreno, si të kam? Mbeta unë ca sekonda. Mbeta ca sekonda. Normal, e ke parasysh se njeriu mbeta thash, ore jam unë si jam unë, çfarë bëj? Tha, jam simpatizant Po fola 7 minuta, ore, po këto që mbaj mend në, në përgjithësi. Jam simpatizant i, i videove tënde, tha. Tash unë e qaj atë nga familja, nga, është pas, prapë simpatizant. Nuk e di, domethënë. Gjithsesi. Jam simpatizant i, më foli sikur më kishim shok për 30 vitesh. Ndoshta kanë këta aftësi këta, politikanët kanë një aftësi. Kupton o vlla, nuk e di. Por sinqerisht unë jam tip që nuk kam emocion. Jo emocion, po më zuri një këtë sikur u trullosa, sikur nuk e di. Nejse, se tash i kupton o. Sa do të, të flas krye, të flas me kryeministrin, e kupton? Vrenoz, ja ku më ke. Ti me tënden je në rregull. Me nja dy lëvizje të lehta nga e vërteta, se unë kam edhe dëshmitar, s'isha vetëm kur u llafosëm. Por halli i madh është me ata çyrykët e tu, Vrenoz, që ishin lëshuar, jo donte ta blinte Rama, jo Ia menderosi Vrenozi Ramës, jo ia përplasi derën në fytyrë e tërci-vërci. Tani që unë jam tifoz i videove të tua, këtë e dinë shokët e tu dhe të mitë. Nikua, Raqka, Pendavinji, Që m'i lëvdove apo jo si njerëz. Po që unë nuk e dija që Nikua fliste me ty dhe që ishit edhe miq, këtë mos e dysho se e mora vesh vetëm dje. Po pinim kafe në Pogradec, më tregon videon e një çyryku atje një Fidel Fidel që mos e pyet ça dru me preje qe dhe aty në ekran Shikoj që e pëlqeje ti këtë tipin. Dhe i them Nikos, e mbështeska edhe Vrenozi këtë. E kështu u hap muhabeti yt kur më tregon Nikua që s'di për çfarë kishit folur me ty e i them, po pse flet ti me Vrenozin? Flas tha. Si jo flet i thash. Si jo flet s'më ke thënë, po Ti e di që unë jam tifoz i videove të tij. Mere, mere i thash, mere një herë në telefon e ma kalo po ta hapi. Më tha, Vrenoz tha, unë jam në Pogradec. Për pak vi në Korçë. Për pak vi në Korçë, tha. Dhe duam, dua të pi një kafe, tha, në privatësi, pa kamera, pa gjë, tha, të dy bashkë. E ishta unë ca sekonda, i thash unë nuk bëhet. Po jo, tha se, po nuk bëhet, i thash. I thash, domethënë, unë, meqë po më fton kryeministri, i thash, për një kafe, e vlerësoj. E më mos, mos, mos fillo të tallesh, tha. Po jo më i thash e vlerësoj. Po unë nuk pi kafe nëpër kështu, thotë. Unë jam qytetar, i thash, dhe dera ime është e hapur, i thash. e shtëpisë. Jashtë nuk pi unë kafe. Tani, Që të jemi të saktë, unë të thashë, ore më takon ti mua, apo ke hall se të turret partia? Dhe ti më the, unë hall se më turret partia? Unë jam i djathtë, po s'jam as anëtar partie, jam njeri i lirë. Dhe e vërtetë është, ishe i emocionuar, në siklet domethënë, dhe unë thashë, kam dëshirë të takoj, po s'dua të të vë në pozitë, kështu që thashë, kafe pa kamera dhe pa asnjë lloj publiciteti, se tani jemi edhe në kohë zgjedhjesh, pi ti me mua? Dëgjo, tha. Unë në shtëpi nuk të vi tani, tha. Do të vi pas 11 majit. Unë thashë ti thesha pas 11 majit do të shpim në pesa. Saktë, por që të jemi të saktë fare, ti më the derën e shtëpisë s'ia mbyll dot kryeministrit, po nuk e kam shtëpinë në gjendje të mirë. Dhe unë të thashë s'e kam fare problem unë gjendjen e shtëpisë se me aq sa i kam rënë Shqipërisë rrotull ç'nuk kam parë, po në shtëpi do të vij pa të pyetur pas 11 majit, se po erdha tani do më shohin, se s'kam si hy pa më parë e nuk të vë dot në pozitë. Kështu që do të të vij Vrenoz, do të të vij dhe sa për pesën unë dakord me ty jam, se dhe unë atë po kërkoj. Pesën, vetëm pesën aty, ne pesa. Tha po E kam dëshirë tha të vish në kam dëshirë tha të vish dhe në podcasti im. Podcastin e kjo. Jo i thash unë nuk u nuk u mundem. Jo tamam. Jo tamam, thash ore Vrenoz, vjen ti në podcastin tim? Jo tani, thash, po pas zgjedhjeve. Nuk më kujtohet të më kesh thënë jo, po mbase këtë nuk e mbaj mend mirë. Ndërkohë që një analizë të zgjedhjeve do e bëjmë ne bashkë atje në podcastin tim. Besoje këtë. Do ndodhi kjo. Më tha dhe këtë. Më tha dëgjo më tha mua. Dëgjo më tha mua. Në qoftë se ti do ishe nga ana tonë, tha, nga ana e majtë, nga ana e majtë, tha, do të kisha, do të kisha futur në listën e mbyllur. E unë qesha, në listën e mbyllur në Korçë, unë qesha, e thashë, ore, po ku kam shkollë unë për deputet, o? Për deputet. Tha, se mos kanë këta, tha, shkollë më shumë, tha, sidomos ai Nallbati, tha, i, i Bilishtit. Ti the, ti the, ti më tha, je shumë më lartë se ata. Nëse më, më bëri komplimente e gjëra kështu, po nuk e di, jam shastisur të më fliste sikur më kishte shok. Sakt, me një ndryshim të vockël. Nuk thash po të ishe ti nga ana e majtë, po thash po të isha unë në vend të atyre që e kanë bërë atë palolistën andej. Dhe unë e besoj këtë Vrenoz. Besoj se jo vetëm ai që përmende ti, që është çyryk fare, po asnjë, as edhe një, jo në Korçë, po as në listën e mbyllur të Tiranës për mua nuk vlen sa ti. Si kundërshtar flas. Jo vetëm se ti je ky që je, një fytyrë dhe një linjë, bardhë e zi, po ke dhe një gjë ti që ata s'e kanë. S'je çyryk. Dhe sikur ata të kishin aftësinë tënde kritike se të kanë parë kur i kritikon e kur u bie për partinë e tyre, s'do ishin sot të zhytur në llumrat e kënetës Vrenoz. Nuk e di, domethënë, kupton. Kam 12 vit që, që, që e shaj nëpër video, nëpër shu, por kuptova këtë gjë, që derisa trokiti në dritaren e Vrenozit, ata po ndijnë diçka, kanë frikë. Prandaj në Korçë çfarë të bëj? Për shembull në Vlorë bëri me ato çupat e me në Korçë kush është? Në Korçë është Vrenozi, opozitari. Dhe. Opozitari e refuzovi Vrenozi. Tani e beson ti këtë Vrenoz? Unë nuk e besoj që ti e beson këtë. Nuk e besoj. Imagjinoni ju tani të dilte statusi aty Edi Rama jam në Korçë po pi kafe me Vrenozin. Hajde biri nënës. E kupton ti apo jo? E kupton çfarë bëhesh? E mbylli Rama? Jo, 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 s'kam mbyllur gjë unë. Unë sa e kam hapur me ty. Shyqyr që gjeta këtë linjë, se s'e dija unë që flisin me ty këta. Ne pesa më ke mua. Pas ta mbyll me ata të tutë ne pesa, që jo ty, po as dreqit nuk i duen Dhe do të dalin si mos më keq nga kjo garë këtë herë, dhe këtë e di dhe ti, do të të vij në shtëpi me pesë trëndafila. Pesë trëndafila do të të vij te dera e shtëpisë. Ma hap derën, s'ma hap derën, atë e di ti. Hajde Vrenoz. Tërë të mirat edhe e di ti si do dali kjo punë, po. S'të vë faj që nuk e thua.